mirë. Zohem që je mirë. Shumë faleminderit. Po shta, po të kishë ndodhë para 6 mujsh, s'kishë mujtë me e krynë Shkodër. Më thonë dhe edhe qeverinë që banit mujtë në realizimin e koronarës Shkodër, se populli Shkodër s'me thonë dhe edhe në ka pas nevoj. Ka pas shumë nevoj shme. Smundit e zemrës pashtohen shumë. Ne i kemi pas një loj vëmëndjet veçantë për vetë faktin që janë shumë përhapënë. Që smune me, nuk mune me i përbalullë. Na smune në me i përbalullë. Spital të Shkodrës e ofrojmë të shërbim dhe duhet pranojmë që është i pari kabinet koronarografie jashtë Tirane publik-privat. Jeni shërby shpejt edhe shërby falas. Ashtë ma jam një. Fillojmë dorat dorës që të arrisim shumë volumin e punës që ofrojmë Shkodër. Rrath parë është ndim për vetë. Por për familjarët, ma e vështirë ka qenë që të vishin deri në Tirane, të ndiqnin. Edhe vetë ju, kur jeni në Shkodër, ndjeni pak si më të sigurt. Ashtë ma jam një. Qeveria gjykoj që mund të ndalojmë këtu, do të vazhdojmë të fuqizojmë spitalin në Shkodër. Faleminderit për gjithçka.